prek pulbar dhe qaj flut. Këto janë copë zajete nga krye qyteti që vinë për mes dritëhijes së Brian Hoxhës. Fotografi rrugës e gjen të bukurën në thjeshtësinë e përditshmërisë dhe personazheve unik. Ajo që mua më frymëzon, ambicia që un kam është që një çast rutinë që mund të jetë që ne e bëjmë për ditë, një diçka që e bëjmë për ditë, të arrit ta kap në një farë mënyrë në foto që të duket, domethënë të imortalizohet si diçka e bukur. E parësisht është rutinë, pra të gjejmë bukurinë në rutinën tonë përditshme. Tirana nuk është gjithmonë e zhurmshme dhe ndoshta nuk e njohim tërësisht, pasi në rrugët e qytetit qetësia e së zakonshmes shkruan po bukur historitë e njerëzve. Ne në Eri marrim, domethënë marrim për të mirë qenë kush është Tirana, kemi këto rrugët kryesore dhe ja harrojmë rrugicat që ndodhen nëpër çdo lagje, po çdo rrugicë ka një kështu, ka një bukuri të vetën dhe gjithashtu njerëzit që ndodhen nëpër ato rrugica, që janë ato qytetarët që nuk para lëvizin shumë jashtë territorit të tyre, domethënë edhe ashtu si një mini univers brenda qytetit të madh. Shumica që jetojnë aty normalisht janë pak në moshë më të madhe, sepse normalisht rinia ka qef të dali të jetë më në qendër të vëmendjes dhe ato janë, më thënë, me çka kanë vështruar unë janë rahat dhe janë të lumtur me ato jetesën që bëjnë aty në atë botën e tyre. Po turistëve të huaj, si do t'ua tregonim me pak fjalë energjinë e këtij qyteti? Tirana është piknisja ku fillon mundësia. Fokusi i fotografit na tregon edhe realitete jo fort të lumtura, ndërsa çdo njeri shpaloset si një botë më vete, pavarësisht ngjyrave të jetës.